O Hoxhë, si ka mundësi që e djegin Kur'anin njerëzit dhe nuk e di pse kapen për fe? Çfarë mendimi ke, Allahu të rujt? Amin, Allahu të rujt edhe ty. Kur'ani është fjala e Allahut lartësuar. Është libri i fundit hyjnor që Zoti i gjithësisë ka zbritur për njerëzit. Kur'ani është dritë. Kush pason Kur'anin është i shpëtuar në botën tjetër. Kush zbaton mësimet e Kur'anit, është në rrugë të drejtë. Këta njerëz të cilët bëjnë veprat e tilla, e bëjnë nga ignoranca, e bëjnë nga urrejtja e madhe që kanë për Islamin. Por këta të gjorë nuk e dinë që muslimanët Kur'anin e kanë mësuar për mendesh, Kur'anin e kanë në zemrat e tyre, ne Kur'anin e praktikojmë ditën dhe natën, nuk e din këta të gjorë se Kur'anit nuk kanë çfarë t'i bëjnë, sepse vetë Allahu i lartësuar është zotuar që do t'a ruaj, do t'a mbroj Kur'anin. Zoti i gjithësis thot në Kur'an, ne e zbritëm Kur'anin dhe ne do t'a ruajmë atë. Prandaj, e kanë të kotë që lodhen duke e djegur, apo duke u munduar t'i lëndojnë muslimanët. Sepse ne, elhamdulillah, Kur'anin e kemi në zemrat tona. Dhe e lusim Zotin e gjithësis që kështu t'jetojmë deri sa të ndahemi nga kjo botë, duke e dashur dhe duke e praktikuar fjallën e Zotit, fjallët e Allahut lartësuar, të cilat pra gjenden në Kur'an. Ndërsa për pjesën e dytë të pyetjes, është e thjeshtë. Ata e urrejnë Islamin, sepse Islami është kundër dëshirave të shfrenuara që ata kanë. Islami të mëson të respektosh prindrit, të ruash lidhjet farefisnore. Islami të mëson të ruash familjen, të ruash nderin, të largohesh veseve të këqija. Islami të mëson të largohesh imoralitetit, të largohesh drogës, të largohesh punëve të pista. Ata prandaj nuk e duan Islamin, sepse nëse njerëzit do të jetojnë ashtu siç ka urdhëruar i Madhi Zot në Kur'an, do të jetojnë në paqe me të gjithë.